Shikues nderuar, ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në Sheshi Dollarit. Këtu na abcnews, unë jam Genta Dobra. Do të shohim zhvillimet kryesore për te ekonomisë. Ka nisur në Tiranë takimi mes liderëve të rajonit që do të diskutojnë për samitin e Berlinit, i cili mbahet në Vjeshtë në kryeqytet. Albin Kurti nuk merr pjesë pasi refuzoi ftesën. Organizatorët njoftuan se zëvendës kryeministri Bislimi nuk është në lartësinë e takimit për shkak të protokollit dhe kanë ftuar të mos u dëtojë drejt Tiranës. Pas refuzimit të Kurtit, edhe Vučić thotë se nuk do të vinë në Tiranë. Samiti i Berlinit është një format i nisur nga Gjermania, në të cilin kanë marrë pjesë pa rezerva të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor. Ndëshkimi për dhunën barbare që ushtruan djali dhe vëllezrit e ish deputetit socialist Rahman Raja në Kruj, është porosia e parë që ta u lan balla dhasi ministër i brendshëm në daljen e tij të parë para drejtuesve të policisë. Balla nuk i kurseu kritikat ndaj tyre. Tre drejtues të policisë së Krujës u shkarkuan nga detyra dhe 26 efektiv u transferuan nga ky komisariat. Balla u kërkoi efektiveve të policisë që t'i referojnë tek ministri i brendshëm çdo ndërhyrje nga deputetët. Do ndalemi tani tek zhvillimi kryesor i ditës eurozhyte, duke prekur kështu të hënën një tjetër minimum historik. Referuar kursi zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro këmbehet sot për 102.3 lek, niveli më i ulët i shënuar, ndërsa ulje kanë shënuar edhe valutat e tjera. Dollari amerikan po ashtu ka prekur nivelin më të ulët që nga viti 2009 dhe këmbehet të hënën për 91 lek. Për herë të parë në vendin ton, një euro këmbehet me 102 lek, krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë, moneda evropiane shënon rënje me mbi 11%. Jan prurjet e larta në valutë të huaj. Sezoni veror, të ardhurat e turistëve dhe emigrantëve priten që të forcojnë akoma më shumë lekun. Po ashtu dollari amerikan po shënon nivelet më të ulta që prej vitit 2009, duke u këmbyer me 91 lek. Fluksi i lartë i monedhave ndërkombëtare është shoqëruar gjithashtu edhe me kontrole të rrepta të qarkullimit të parasë në vend. Sipas Bankës së Shqipërisë, janë plotësuar kushtet për të dalë nga lista gri e manival. Në deklaratën mbi raportin financiar, institucioni vlerëson rritjen e qëndrueshme të ekonomisë. Bizneset eksportuese në vend janë më të prekurit nga kursi i këmbimit, ndërsa ndaj tyre janë marrë masa lehtësuese. Megjithatë, rënja e euros pritet të vijojë të paktën deri në fund të sezonit veror. 102.3 lek në fakt, niveli më i ulët i shënuar ndonjëherë që prej fillimit të përdorimit të monedhës në vendin ton. Sot në Komisionin e Ekonomisë u miratua në fakt edhe akti normativ që lehtëson eksportuesit shqiptar që janë edhe kategoria më e prekur nga zhvlerësimi i fort i euros, pra që shtyn pagesat e tatim fitimit. Ka pasur debate të zhvilluara sot në komision nga deputetët, të cilët edhe kanë debatuar në lidhje me faktorët që po e çojnë në pikjat monedhën europiane, pra duke prekur këtë nivel të minimum të ulët historik. Do të mbetemi tek kjo çështje dhe për të komunikuar edhe faktorët dhe se çfarë po ndodh në tregun e këmbimit valutor vendas, kam në një komunikim të drejtë për drejtë zonjën Teutanunaj Kortoçi, ekspertë për çështjet e ekonomisë. Faleminderit që jeni sot këtu me mua. Faleminderit. Niveli më i ulët i shënuar, 102.3 lek, duket se të paktën deri në fund të javës, nëse do të kemi këtë trend, mund të shkojmë edhe në raportin 1:1. Pra një euro një lek. Si e analizoni ju këtë situatë që duket se tashmë po kthehet në një shqetësim kombëtar? Rënja e vazhdueshme e euros është i gjithë trendi prej gati një viti dhe kryesisht në vitin 2023 kjo ulje ose kjo rënje ka qenë edhe më e theksuar. Kjo vjen edhe për faktin sepse po kapin ato shifrat, siç e sekët edhe juve në insert, të papara ndonjëherë ose të pandodhur ndonjëherë në tregun shqiptar. Pra nëse ne referohemi historikut të euros, kur një euro këmbehi me 140 lek vite më parë, dhe duke ulur gradualisht, fillon të një lloj pranimi në rënin graduale. Por duke prekur fundin, pra vlerën një lek, një euro për 100 lek, kjo është pjesa që e trondit edhe më tepër tregun. Edhe për faktin në këtë rast, që efektet e euros janë shumë të mëdha në ekonominë shqiptare, duke marrë konsiderat që tregtia në pjesën më të madhe të saj, pra tregtia ndërkombëtare bëhet pikërisht në monedën euro. Por nuk do themi që jemi të habitur nga kjo rënje e euros, sepse edhe në analizat tona që në fillimet e rënjes së ndjeshme të euros në mars-prill dhe kemi
e kemi cekur dhe kemi bërë një parashikim të tillë që në vlerat 104-105 euro, lek për 1 euro do ishte diçka që ishte e pritshme, sidomos në sezon, duke marrë konsiderat që nuk kemi asnjë faktor tjetër, qoftë brendshëm dhe qoftë jashtëm, që do të çonte në ndryshimin e kësaj situate. Nëse më lejohet të citoja vetëm një moment nga reagimi ose nga konferenca përshtypje që ka bërë guvernatori i Bankës së Shqipërisë, i cili ka deklaruar se nuk do ndërhyhet në treg. A është një moment të për të shqetësuar, a duhet realisht të ndërhyhet në treg në këtë moment që e flasim? Po, sepse kemi dy momente këtu. E para kemi veprimin e qeverisë, e cila ka shtyrë, siç e thënë këtë unë insert pagesën e tatim fitimit, por shtyrja nuk do thot anullimi kësaj detyrimi. Pra thjesht i jepet kohë për ta paguar në një moment të dytë. Dhe në këtë sens, qeveria thot se ok, un po i ndihmoj eksportuesit. Nga ana tjetër, kemi qendrimin e Bankës Qendrore, përmes guvernatorit deklaron se nuk do ketë ndërhyrje në tregun valutor, pasi ky kurs këmbimi, sipas analizës së Bankës së Shqipërisë, është rrjedhoi e zhvillimeve të tregut. Dhe në një treg dikush fiton më shumë se dikush tjetër, ose dikush humbet më shumë se dikush tjetër. Pra nëse tregu favorizon importet, në këtë rast defavorizon eksportet, ose në këtë rast dëmton kjo kurs këmbimi i ulët eksportet. Unë gjykoj në këtë rast që ka dy palë veprime që mund të realizohen dhe që mund të ndërhyjnë në treg. Në rastin konkret, nëse ne do të mbajmë kursin e lirë të këmbimit, pra nuk do kemi asnjë ndërhyrje as nga banka qendrore dhe as nga faktorët e tjerë, automatikisht qeveria duhet të kryejë veprime në mbrojtje të interesit të eksportuesve, pasi nëse eksportet do vijojnë të ulen, kjo do të dëmtojë shumë më keq bilancën e pagesave dhe do ketë një varësi shumë më të madhe nga importi, dhe si mund bëhet ndihmesa në këtë rast, ose duke ulur nivelin e tatimit, pra për ato kategori biznesesh të cilat janë 100% eksporte ose gjithë aktiviteti tyre varet nga eksporti, ose në këtë rast mund të marrë përsipër shlyer një pjesë të detyrimeve për pjesën e siguracioneve ose sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, siç ka vepruar në rastet kur rritet paga minimale dhe mori përsipër për një vit. Dhe në të tilla raste kjo është një ndim konkrete që do thotë i ul koston e shpenzimeve kompanive. Duke qenë se të ardhurat e këtyre kompanive janë të ardhura që në lek janë më të ulta, pasi neve me një kurs këmbimi shumë të ulët të euros, atëherë nëse ne kemi të ardhur në euro dhe kur i konvertojmë në lek, fitojmë më pak lek ose sigurojmë më pak lek, dhe kjo në këtë rast i ul të ardhurat në euro, në më falni të ardhurat në lek. Dhe kjo në këtë rast, nëse ne do të i ulim shpenzimet e këtyre, do të mbonte që të përballonte këtë krizë. Nga ana tjetër, Banka e Shqipërisë në këtë rast duhet të marrë edhe nisma, pra institucioni i dytë në këtë rast, i cili është dhe përgjegjës për ekonomi monetare, mund të ndërmarrë edhe politika në mbështetje për zvogëluar euron në qarkullim, sidomos euron informale, dhe mund të zvogëloj, ose mund të uli, ose mund të dhe të ndërpresi për një periudhë caktuar transaksionet blerje-shitje përmes euros, për shkak të pasuritetit e luajtshme të paluajtshme. Shumë transakcion realizohet me blerën eurosh. Pra nëse vendoset një kufi, supozojmë deri në një vlerë për shembull 5000 euro ose 10000 euro, gjitha transaksionet do jenë vetëm në lek dhe mbi këtë vlerë do jenë në euro, pra të lejohet atëherë në këtë rast zvogëlohet disi paraja informale dhe njëkohësisht qarkullimi i euros. Pra nuk mund të jemi kaq ka ardhur një moment që nuk mund të jemi më vetëm në pritje se çfarë do sjell tregu, por institucionet duhet të veprojnë. Ndodhe dhe një fenomen i çuditshëm, zonja Nunaj, në fakt. Do duhej që të paktën me këtë rënjët e euros të kishim edhe një rënjët të çmimeve, të paktën të atyre malërve që ne importojmë sa i përket grupit të ushqimeve që është dhe një pjesa më e madhe. Por kjo nuk ka ndodhur në vendin tonë. Pse kemi këtë rezultat, po themi? Pse ndodh kjo? Juve e cekët rënjën e çmimeve që duhet të ndodhe në produktet ushqimore, kryesisht ato të importit. Por në insert juve nxorët edhe një element të tjerë shumë të rëndësishëm. Pra nëherë deri tashmë analizat tona, ose kryesisht problemi më i madh ka ndodhur me uljen e kursit këmbimit mes euros dhe lekut. Por nuk e marrë analizat për kursin e këmbimin mes dollarit dhe lekut. Pra vetëm deri tani analizuar efektet. Ndërkohë që ne kemi shumë produkte që realizohen në blerje importi me dollar, siç është rasti i karburanteve.
dhe duke o marrë vetëm një monedhë, është lënë e lirë pjesa e funksionit të tregut përsa e përket dollarit. Në rastin konkret, duke qenë se kemi dy zhvlerësime të forta, si në rastin e lekut me euron, lekut me dollarin, automatikisht në këtë rast, kur të dyja këto monedha kryesore kanë pësuar ulje, të gjitha nuk ka asnjë rregull ekonomie që do thotë të kundërtën, po të gjitha rregullat ekonomisë përcaktojnë që duhet cili automatikisht dhe në uljen e çmimeve, pasi ai që në këtë rast është kompania që blen, që realizon importin, e blen me të njëjtën vlerë në dollar ose në euro, po kur e konverton në lek, ai e konverton në më pak. Pra shpenzon më pak, sepse edhe dollarin dhe euron kur e blen në treg e blen më pak euro. Por çfarë ndodh? Kjo është mos funksionimi i ekonomisë së tregut në Shqipëri. Pra është një moment që po përdoret për të abuzuar, sepse folët dhe për karburantet në fakt janë rritur, duke marrë në konsiderat që dollari ka prekur nivelet më të ulta. Po shfrytëzohet ky si një moment për të abuzuar? Absolutisht që po, dhe e dyta në këtë rast vetë çmimi i naftës në tregjet ndërkombëtare, po ka çmimet e para luftës Rusi-Ukrainë. Pra nëse deri dje u rrit çmimi i karburantit me argumentin sepse u rrit çmimi në tregjet ndërkombëtare, asnjëherë në Shqipëri nuk ka ndodhur që ulja e çmimeve në tregjet ndërkombëtare të sjellë edhe një ulje të çmimeve në tregun kombëtar. Dhe kjo argumentohet në thonjza, e them në thonjza pasi është një argument i cili përdoret vetëm në anën kur duan bizneset. Që thuhet që ne kemi vlerë me çmim të lartë dhe automatikisht nuk e shesim në treg dot me çmim më të ulët. Por kur këta individ, pra këta biznesmen ose këto biznese kanë kryer blerjen e karburantit ku rrit çmimi me çmim të ulët dhe ndërkohë ditë më vonë u rrit me çmim të lartë, këta e rritën në mënyrë të menjëhershme me çmimin, edhe mbi ato produkte të cilët ata e kishin rezervë të blerë në mënyrë të ulët. Në çmim të ulët. Ndaj në tillë raste shikohet jo vetëm abuzim nga ana e kompanive ose bizneseve, dhe njëkohësisht nga ana tjetër është mosfunksionimi i institucioneve tatimore dhe institucione administrative që kanë për detyrë të normojnë dhe të normalizojnë dhe të kontrollojnë tregun. Pra qeveria nuk ndërhyn për të vendosur një çmim ose për të vendosur një tavan në blerje ose në shitje, por qeveria ndërhyn për zbatuar rregullin dhe njëkohësisht për zbatuar ligjin dhe kjo e bën që konsumatori të jetë jo vetëm ai të mbaj kostot e çdo rritje të çmimeve, por aktualisht edhe kostot e abuzimeve, pasi kompanitë vijojnë të bëjnë një lojë të dyfishtë. Ku rritet çmimi në tregun ndërkombëtar e reflektojnë më njëherë në tregun brendas dhe kur ky çmim ulet, ata nuk e reflektojnë. Kështu gjykojnë në këtë rast që janë të dy aktorët. Aktori i parë është qeveria, sepse mos funksionimi i institucioneve publike çon që aktori i dytë që në këtë rast sektori privat të abuzoj, dhe aktori i tretë në këtë rast që është konsumatori ose publiku, është ai i cili në këtë rast paguan të gjitha kostot e të gjitha politikave jo të duhura, por njëkohësisht të abuzimeve të biznesit. Vetë Banka e Shqipërisë në fakt ka deklaruar se tashmë do duhet që të mësohemi me një nivel të ri të valutës europiane në vendin tonë, pra nuk kemi të bëjmë më me 120 ose 140, që ne ishim mësuar që të këmbenim valutën. Duket se do të jetë shumë poshtë këtij niveli. Sa shqetësues do të jetë kjo për ekonominë në tërësi, duke marrë në konsiderat se kemi prurje të shumta nga kanale që vinë në valutë në vend. Në tilla rastet, si juve analizuat dhe në sertin tuaj dhe në analistin që ne po zhvillojmë, morëm njërën palë, e cila është prekur nga ulja e kursit të këmbimit, në këtë rast janë eksportet, por prekur janë edhe vetë qytetarët. Pra nëse ne do flasim në nivel mikro dhe në nivel makro, në nivel mikro ne marrim në analizë qytetarët ose familjet. E para në këtë rast, çmimet e larta që vijojnë ende të jenë dhe pse ka pasur ulje të çmimit, rënje të monedhës në këmbim euro me lekun dhe dollar me lekun, kjo nuk është reflektuar. E dyta në këtë rast, për të gjitha ato familje të cilat kanë një mbështetje ekonomike nga familjarët e tyre përmes remitancave, pra nga emigrantët, ata në këtë rast do duan me të ardhmen që marrin nga emigrantët në vlerë në lek, ata marrin më pak nëse referohemi të njëjtës vlerë. Dhe do duhet ose emigranti të rrisë vlerën e remitanta, okay, pra nëse dërgon të 100 euro, tani do dërgojnë 150 euro për vlerë të njëjtë njësi produkte nga në familjarëve, ose në këtë rast duhet që familjarët, pra ata familjarë që jetojnë në Shqipëri, të ulin nivelin e tyre të shpenzimeve. Po ulin nivelin e shpenzimeve, këto familje të cilat mbështeten tek të ardhurat nga emigrantët, kryesisht të ardhurat e tyre i përdorin për shpenzime ushqimore, që në tillë raste
prekin drejt për drejt çmimet e sportës dhe njëkohësisht prekin drejt për drejt konsumin dhe do ulet konsumi. Po ul konsumi, problemin më të madh kryesor do ta ndiejë biznesi. Sepse ai nëse nuk ka kërkesë nga tregu, ai edhe nëse ofron më tepër, tregu nuk do ta tërheqë dhe ai do ta ketë mallin stok të pashitur. Por pastaj nuk do mbledhi të ardhurat që i parashikon. I dyti humsi më i madh është më pas. Pas biznesit së qeveria, që duke i shënë se biznesi nuk do ketë më atë gjiro atë shqitje produkti, nuk do paguaj tatimet dhe gjithë të tyrimet e tjera. Dhe më te i sërish do vjojmë. I treti sërish është sërish konsumatori, cili do dali në papun, do ulen të ardhët në familje, do kryen probleme sociale, kriza familjarë dhe më radhë. Ndërsa në nivelli makro, neve trajtuam përmes problematika që sjellë pjesë eksportit. Morëm vetëm dy nga përfaqësuesit ose dy nga palët më të prekura në këtë rast. Por grupet më të prekura ne kemi edhe individët që janë të punësuar në Republikën e Shqipërisë, të cilët paguhen me euro. Dhe kontratat i kanë euro, dhe kur ata i konvertojnë të ardhët e tyre në lek, të ardhët e tyre janë edhe më pak. Dhe në këtë rast nuk është kaq e thjesht që t'ia faturosh gjithçka tregut, se nëse ne do ta linim tregun funksionoj në masën 100% që si tregu liru, ndo isha shumë dakord, por rregullat e tregut e lejojnë që kur ti e blen produkti me çmim të ulët në treg, ti do duhet ta shesësh ende me çmim të ulët. Pra nuk mund të funksionoj me një palë rregulla kur intereson biznesit dhe institucioneve dhe mund të funksionoj me rregulla të tjera kur ata nuk interesojnë. Ndaj në tillë raste unë gjykoj që edhe banka qendrore nuk mund të jetë më kaq asnjënës në një treg të tillë që po krijon problematika shumë të mëdha dhe ne do ta shikojmë në të dhëna që do dalin për 6 mujorin e parë ndoshta edhe më tej. Problematika që po sjell ulja e kursit të këmbimit, e cila do reflektohet drejt për drejt tek ulja e eksporteve dhe nëse në 3 mujorin e parë patim një lloj rënje, gjykohet që në 3 mujorin e dytë kjo rënje të vijë të jetë edhe më e thekur, edhe më e thellë. Pikërisht për shkak të krizave që janë edhe problematikës që po sjell kursi i këmbimit zhvlerësues euro me lek. Zonja Nunaj, në fakt folëm për faktorët konkret që po e dobësojnë euron në vendin ton, po faktori psikologjik sa ndikon në këtë nivel të rritje të euros? A lidhet kjo? Ka një lloj ndikimi po themi? Faktori psikologjik është kryesisht për individet të cilët punojnë me kurset e këmbimit. Dhe një nga faktorët psikologjik për shembull është sezoni në cilën e vejemi. Janë tre periuda të rëndësishme gjatë vitit të cilët shihen nga ata individ edhe si faktor psikologjik në këtë rast se sjell një ulje të rënjes të euros. Periudha e parë në këtë rast janë dy sezone turistike, që është sezoni funditit dhe sezoni beharit dhe më tej është periudha ose që ndryshe njihen si periudha zgjedhore. Aty ku në këtë rast gjithmonë ka më shumë para në qarkullim euro dhe përpasoj kjo sjell një ndikim drejt për drejt dhe në uljen e kursit këmbimit. Edhe aktualisht me këtë rënje në kursit, për te i vlerës së madhe që ka në qarkullim, si në rrugë formale, që do thot kalimi për me sistemeve bankare dhe sisteme financiare, në këtë rast përfshirë edhe bankën në nivellit dytë, por edhe të gjitha ato agjensi ose agjensi mikrokredisht, të cilët funksionoj me monedën euro, por një kohësisht, kjo lidhe drejt për drejt, edhe mbi atë paran informale që ka, pra shumë emigrantë, shumë individ që vinë në Republikën e Shqipërisë, ato nuk të radhë si sillin të ardhurat e tyre ose paratë e tyre me vete dhe nuk kurse i kalojnë përmes sistemit bankar. Pra, jo se ky informalitet është i palishëm. Zgjedhin të sillin me mënyra të tjera që shmangin sistemin bankar. Duke e bërë më të vështirë, më të gjurmueshmërinë. Absolutisht. Dhe e dyta në këtë rast nuk u marrim në analizë atë që quhet para e ardhur nga rrugë informale, po rrugë informale nga kriminaliteti, nga droga, pra nga ato që quhen para të pista. Pra nuk po merren fare në këtë konsideratë që sa herë ndodhin probleme të tilla gjithmonë tregohet për nivele të larta. Kështu që në aspektin psikologjik, kjo periudhë që neve po kalojmë dhe po jetojmë është pikërisht periudha e beharit, e cila kishte këtë lloj prishmërie për një ulje, sepse gjithmonë ka ndodhur që rritja e sasisë së parasë euro në treg në periudhën e turizmit, ku ka ardhje vetëm nga emigrantët, por edhe nga shumë turistë, automatikisht ka çuar në ulje, por ka krijuar edhe këtë psikologjinë, pra neve si vjet ishim shumë më të përgatitur se po do ketë një rënje më të madhe në krahasim me gjithë periudhat e tjera, edhe për shkak parashikime që janë bërë për flukse shumë të larta turistësh,
Njëkohësisht për euro në nivele shumë të ulta që vijnë për rritje të remitancave, të dhëna tregojnë që kemi remitanca të larta, por njëkohësisht edhe psikologjia që ndodh në çdo individ i cili e pret ose sidomos individët që duan të blejnë euro e presin gjithmonë një periudhë të tillë për të rënë. Kështu që faktori psikologjik është i rëndësishëm, por jo sa faktorët e tjerë në këtë rast janë faktorët ekonomik. Mbetet për të parë në fakt se si do të jetë ecuria e monedhës europiane në tregun e këmbimit valutor vendas. Zonja Nunaj, faleminderit shumë që ishit sot këtu me mua. Faleminderit dhe juve. Mirë, ne ndërkohë do shkojmë të tjera informacione. Nga sot, Ukraina nuk mund të eksportoj grur nga deti i zi, pasi skadoja fati marveshjes mes Rusisë, Ukrainës dhe Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Rusia paralajmëroi se marveshja zgjatet vetëm nëse plotësohen kushtet e saj. Ky zhvillim mund të rrisë çmimin e grurit, pasi Ukraina është një nga eksportuesit e drithrave më të mëdhej në botë. Lufta ruse në Ukrainë merr drejtim tjetër. Referuar mediave ndërkombëtare, dronët kanë goditur urën e Kerçit, që lidh gatishullin e Krimes me Rusinë, një lidhje rrugore dhe hekurudhore. Dy persona u vranë dhe një fëmijë u plagos rënd, në atë që Moska pretendoi se ishte një sulm nga Ukraina. Kjevi zyrtari ka hedhur poshtë këto akuza, duke cilësuar një provokim nga Kremlini. Mirpo, mediat e huaja duke cituar burimet diplomatike ukrainase, raportojnë se Kjevi ka qenë përgjegjës. Si pas tyre, ura u sulmua nga trupat e Ukrainas në përmjet dronëve në New York. Si pasoj e dëmeve, është pezulluar qarkullimi i mjeteve. Kremlini njoftoj se marveshja për eksportin e drithrave ukrainase, e cila përfundon në mesnat, është ndërprer de facto. Me gjitha të theksohet se Rusia do tjetë e gatshme t'i kthehet asaj me njëherë, kur të plotësohen kushtet. Edhepse Moska pretendon se ky vendim nuk ishte asnjë lidhje me sulmin Ukrainas në urën e Kërçit. Ky incident vjen në një kohë kur presidenti rus Vladimir Putin ka kërcënuar se do të përdor bomba thërmuese nëse Ukraina sulmon ushtarët rus me bombat që ka marrë nga SBA-ja. Nëse konfirmohet që sulmin e ka kryer ushtria ukrainase, kjo do të jetë hera e dytë që sabotohet ura dhe goditja më e fundit e rëndësishme për prestigjin ushtarak rus. Në tetor të 2022-shit, një ditë pas ditëlindjes së 70 të Putinit, një shpërthim masiv shkatëroi një pjesë të rrugës. Ukraina fillimisht nuk e mori përsipër sulmin, por në fillim të këtij muaji, zëvendës ministri e mbrojtjes pranoi në një postim në Telegram se Ukraina e qëndronte pas bombardimit të kamionit për të thyer logjistikën ruse. Do të shikojmë në mënyrë më të detajuar ecurinë e kursit të këmbimit valutor, u ndalëm edhe më herët te euro që ka prekur sot niveli 102.3 lekë, edhe dollari amerikan ka shënuar një nivel tepër të ulët duke humbur sërish pikë të hënën dhe këmbehet për 91 lekë. Të njëjtin trend ka ndjekur poundi britanik dhe franga zvicerane që këmbehen përkatësisht për 119.1 lekë dhe 106.1 lekë. Do të vijojmë tej me valutat digjitale, duket se nuk ka nisur java pozitive për valutat kryesore. Bitcoini vijon të jetë në çmimin 30.000 dollar, duke shënuar një rënje të lehtë gjatë ditës së hënë në transaksionet e kryera në këtë valutë. Edhe Ethereum ka shënuar rënje tetër thuajse, mbetet në nivele të pandryshuara, ndërsa BNB është ulur me gati 2.5% me një çmim 243 dollar gati për gjatë ditës së sot. Sa i takon bonove të thesarit, jeldi mesatari ponderuar ka vijuar uljen edhe gjatë ankandit të fundit, duke zbritur në 3.09% nga 3.29% që ishte në ankandin e më parshëm, dërsa maturiteti i bonove të thesarit ishte 12 mujor. Kemi ardhur në fund të sheshit dollarit për sot, si gjithnjë për trejat më të fundit, mund të klikoni në abcnews.al se dhe të informoni në valet e radios 105 FM. Bashkë ndajemi këtu, faleminderit që na ndoqët, ndërkohë juftoj që të ndiqni pas pak fakte dhe shifra interesante.